është herë ple i jashtëzakonshëm edhe nga ana e Gugash Maganit, që ka shkuar më njëherë për të interesuar për shëndetin e mesfushorit të Tërbunit. Kjo është ambulanca, por është pa shofer për momentin. Sigurisht edhe ai po shfrytëzonte, shikonte ndeshjen në një pozitë më të mirë. Gjithsesi, tashmë duhet të shkoj më një herë dhe të marrin Gebor Abel. Probleme për Gebor Abel, shpresoj të mos ketë një problem serioz për Gebor Abel. E mbulojnë me njerë, janë të gjithë atje për t'i dhënë ndihmën e parë mjekësore. Gebor Abel, shëndeti i tij është për momentin ai që është më i rëndësishmi, ndërkohë që po shkon drejt ambulancës. Gebor Abel. Dhe ato që ndodhin në Shqipëri, padyshim, ja. Gjera unikale ambulanca që nuk mund të ndizej vetë, kishte nevojën që të tërhiqej nga ana e zjarfikses dhe të ndizej, tashmë është bërë gat